Dașu, Motra, Vervezer, Glăniată, Șocă, Șoche, Mici. Sot ne festojmë me një gëzim të madhë 60 vjetorin e shpalljes së pambarësisë së Shqipërisë. Që më 1912 populli shqiptar e ka quajtur kurdoherë 28 nëndorin dita e flamurit dhe e ka lidhur me qytetin Hero të Vlorës, u shpal pamarsia dhe ungrit flamuri i kuq me shkabën dykrenorë, simbol i lirisë, i sovranitetit të Atreut dhe i unitetit të të gjithë shqiptarve që kishin luftuar vazhdimisht me armë, me pëndë dhe me diplomaci për formimin e një Shqipërie të vetme, që të përmbledhte brenda kufive të saj tokat shqiptare dhe gjithë popullin shqiptar me doket, zakonet, traditat dhe gjuhën e tyre të përbashkët antare. Të gjitha këto të drejta natyrore dhe të liqme i mohoheshin popullit shqiptar nga fuqit imperialiste dhe shtetet e tjerë kapitalistë satelit të tyre. Edhe para, edhe pas vitit 1912, kur u shpall në Vlorë shteti i pavarur shqiptar, tokat e shenjta tona, të vaditura me gjakun e popullit tonë luftëtar e të papërkullu kur për para robërisë, vazhdimisht kanë bërë plaç këtë tregu e fuqive të huaja grabiçare. Harta e Shqipërisë, si pan interesit të njerit apo të tjertrit, merte ngjyrat e ndryshme, tash tyre shteteve që coptonin dhe robëronin atë dheun tonë. Edhe pas përcaktimit të kufive të Shqipërisë nga fuqit e mbëdha imperialiste, si rezultati luftrave qilintare të pandërprera të rgjishërve tanë, që nga koha legendare Skënderbeu dhe deri në luftrat balkanike kundër imperatorisë Osmanëve, gjatë të cilave shqiptarët lojtën një nga rolet vendimtare në dobësimin e të smurit të Bosforit, asgjë nuk ishte e sigurt për popullin tonë të shumë vuajtur. Pas ngjarjes historike të Vlorës, patrioti i madh, bur i shtetit dhe diplomati shkuar Ismail Kemali, duke udhëtuar për në Londrën në krye të një delegacioni për mbrojtjen e të drejtave dhe kufive të Atdheut, shoqërohej midis të tjerëve dhe nga trimi patrioti i mençur e i flaktë shqiptar kosovar Isa Boletini. Gojëdhëna tregon se kur Isa Boletini do të takoje me ministrin ingles të punëve të jashtme, para se të hinte në lomën e tij, ju kërkua që të hiqte koburën nga brezi. Pas mbarimit bisedës, kur ministri britanik po e përcilte, i tha me një farë mburje e Isaj, se deri atëhere askush nuk ishë mundur që ta çarmatoshte, por ja, kisha rudita këtë çarmatosej në Londrën. Isa Boletini, pas i ngjeshi fort në brez koburën e rgjentën, që i kishte në rojës, dhori nga xhepi i brëndshëm i lekut të tij të kindisur me ardh një revolve tjetër, dhe duke ju përgjegjur ministrit ingles i tha atij, për atij, jo besa, as në Londër jo. Duke i lënë të kuptohet, duke i lënë të kuptohet me këtë, se kur
dhe asnjë shtet nuk mund të çarmatosë shqiptarët kur është fjala për të mbrojtur të drejtat e tyre. Faktet historike treguan se edhe pas përcaktimit të kufive të vendit tonë, traktatet e fshehta të Londrës e kishin coptuar përsëri Shqiprin në mes të shqinjve të saj. Prapë në 1917, në kohën e luftës parë të madhe botërore, dokumentat historike vërtetojnë se fuqit e Antantës i propozuan Karlit të Habsburgut, imperatorit që zëvendësoj Franz Josefi, se pranonin një anëpushim nga imperatoria Austro-Ungareze në rras se kjo, nërmes të kusheve të tjera, ishtë dakord që Shqipërinë të aglabëriste shteti sërë. Dhe ky farë imperatori u akordoi këtë dhuratë, si kur vëndi ynë të ishte një shami duash, që a i e blente në dyqanet e Vjenës apo të Budapestit. Kjo ndodhi një histori njihet me emrin çështja Sixti Bourbonit. Në këto kushte të rënda, në luftë me fuqit imperialiste dhe me shovinizmin e shteteve fqinjë, në luftë me intrigat e tyre të panumurta e djallëzore, që e pengonin të arrinë të qëllimeve të tij të shenjta të shpirimit dhe të krijimit të Shqipërisë lirë dhe të pavarur, populli ynë luftoi me dekada e me dekada, deri sa i arriti ditës 28 nëntorit, 60 vjetorin e së cilës festojmë sotë.